Nga Fieri ku kërkoi votën për kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë Edvard Kodelin, Berisha akuzoi kundërshtarin politik për zhytjen e vendit në varfëri e skamje. Jemi para zgjedhjes më të rëndësishme që kemi bërë ndonjëherë në 32 vite. Zgjedhjes midis regjimit të Edi Ramës, ftesës së tij përpara, por përpara me Edi Ramën do të thotë fuqizimi i të gjitha pushteteve në këtë vend në duart e tij. Dhe ky do ishte një gabim fatal për çdo zgjedhës, për çdo votues, pavarësisht nga bindjet politike. Berisha nuk i kurseu akuzat as për drejtuesit lokal të qarkut të Fierit. Çfarë është subashi i Fierit? Është një nga ajdutët më të pamshirë të Fierit dhe të Shqipërisë. Çfarë është kandidati Edi Ramës në Patos, një burr që ka gruën në rrati për vjedhje? Të mos dalim tek Majlinda Eroskovecit, një person, një kriminele elektorale e pamshirë. Majlinda është dhe në rikull droge. Vota e Fierakëve, tha Berisha, duhet të shkoj për ndryshimin. Ju garantoj se duke votuar ndryshimin, këta qeveritarë vendorë do jenë mbështetje fuqishme për ju. Por 14 maj do të hap dyrt në të katër anët, që vjeshta që vjen, tjetë vjeshte e fundit pushtetje e Edi Ramës